kur po bësha amator, ndar, sa filloi në 89-ën, filloi profesionist. Ngjave? Edhe më qelloi, dëshuni, ishte diçtune. Bjet telefoni nga komiteti ekzekutiv, tash është bashkia. Alo, tatë dhe, po, kush e? Morë moxë. Orë me dhe, që do ti? Dëshuni. Diçtune të pasangese? Jo, më thash, është dita. Kujdes tani, ka hapsit për zjarë, për po, thash, regu. Qa ke ke zyre, thë? Qa, asë gjodhe, qa ka dhe? I ka rike, tavolin, po, telefonit dhe fletore dhe lapsin që nëme. Aji, fletore në bërë palë, thë, lapsin fute, e në më dhe telefonit. Hey. U tërbova, se thash nga komiteti zotit, thash me folëshu, me postën më nëve me gjithë numin, se atë e me zorë gjithë numin kush të ka morë, e më thanë, 23-19. I rash 23-19, dole i gru. Thash më falë, thash, 23-19, po, vje se folë me një burë për pare, thash, po, ha, ku që ti? Rrema, ha më Rrema, se jo puna. Po, jema thash, pyti një, dëshumë, po, që ke ty, as i gjodhësh, telefoni, fletoren, lapsin, po, e që, e më tha, thash, fletoren, po, në parë, lapsin pute. A shu tha, o, sa budala, po, sa ka që, u bërë dy satë, i thashu, e di që e Rreme, mëse mama lapsin, hi që lapsin që.